Mi kthejmë në studio për të folur për politikën, për drejtësinë, për zgjedhjet e ardhshme, për luftën kundër korrupsionit e shumë të tjera. Është bashkuar mua Besar Xhaferi Kreu i FRPD-s. Besi, mirëmëngjes, faleminderit për kohën. Mirëmëngjes, shumë faleminderit për ftesën. Kanë qenë ditë disi me lajme të bujshme, një pastruese. Po din, nuk po din më njerëzit çfarë të tresin. Më parë baklavan apo skandalet e Partisë Socialiste. E rëndësishme është ti tres drejtësia siç duhet dhe patëm dje tre shoqërime ose arrestime të tre zyrtarëve, një prej tyre shumë i lartë, Ministrin e Financave, dikur edhe drejtor pastrimi parave kundër pastrimit parave. Jo, tani duke se ka qenë drejtori pastrimit parave, jo kundër. Në këndushtrimin tuaj çfarë po ndodh? Po merr përgjigjen e dur korrupsioni nga ana e drejtësisë, janë dhënuar këto lëvizje. Unë vetë përshëndes çdo lëvizje të drejtësisë drejt faktimit dhe më pas arrestimit të zyrtarëve të lartë për korrupcion aktiv, për ka dhe korrupcion pasiv, por në të njëjtën kohë, pa tjetër që nuk është në ritmin dhe hapin as pak të dur të perceptimit që shoqëria ka për korrupcionin që pëndodhë. Unë e kuptoj që shumë vështirë ndoshtë të faktosh nga i ministri, fakte të caktuara, po ne kemi diku të 5-6 figura të kabinetit të Zotit Rama, si në të shkuarën apo që mund t'jenë akoma aty, ku përflitet për korrupsione galopante, për skandale. Dhe një drejtësi që është shumë e kujdesshme dhe në shërbim të qytetarve vepron si në heshtje duke mbledhur fakte, por dhe duke bërë arrestime shumë herë më të bujshme, që të filloj të rikthehet besueshmëria e sistemit drejtësisë tek qytetari thjesht. Sepse kemi tani gati 7 vjetë që bëmë reformën në drejtësi, 4 vjetë ngelëm pa gjykatë kushtetuese, tani SPAK-u kemi parë që nuk është se ka bërë çështje të bujshme, kemi parë që janë çuar njerëz dhe për mos pagesë dritash në SPAK, ndërkohë që rëndësia më e madhe dhe fokusi dhe resurset e tyre duhet ishin 100% të kapja aferave të korrupsionit qeveritar në nivellet më të larta të mundshme, për aferat më të famshme që këtu dihet që po vidhen, për lejet e palateve që po jepen 1500 vetëm këtë vit, për zyrtar të ndryshëm që duhet përgjohen, dhe tani, këtu më shumë një uri ka populli për tregun e korupcionit se sa vetë prokurorët, se këshu po duket, pra ne që jetojmë në përditshmëri, në kafenera, dëgjojmë gjërat më monstruoze kur vjen puna tek sasia e parave. Si që ishe dhe rasti zonjës sanitares në shpinë e një zyrtareje, që u kapën shumat marra mënëse në aspirator. Që vështirë se bërë në i pak shtetje, për? Po që pak shtetja do vështirë t'i bësh edhe me këshu trafikim lëndësh narkotike. Pak shtetje, 560.000 € t'i kesh në shtëpi, kesh shumë pak veda mund t'i kenë në Balkan. Bez gjithësi ka dhe arritje nga ana e drejtësisë, po të shihet nga lartësia e goditjes. Pra, kemi ish ministra në burg, kemi deputet në burg, është dhe një gjë inkurajonse, diçka e tillë, pasi opozita ka mbajtur gjithmonë qëndrimin se këta janë, po themi, jo peshqit më të mëdhenj, janë goditje. Vetëm një ish ministër është në burg dhe është një ish ministër i dënuar. Sajmir Tahiri dhe Lefter Koka. Po, pra, Sajmir Tahiri unë në shoj një dënim partijak, që doli nga linja dhe disiplina e partis, dhe po tishe për atë pun, a i njeri duhet fudej në burg momentin kër ishe minister, jo ish minister. Sepse, kishte 4 vjetë që po ulëristin njerëzit për kanabizimin dhe s'ka kanabis. Nërko, Zoti Koka edhe i pati i problem brënda ish partisë të ti, që më vonë u shfaqën në fakte reale. Më shumë rrjedhoje luftës politike. Janë akmare politike dhe jo drejtësia e në vënd në kone dur për të parandaluar dëmin
që do na shkaktoj. Bes, opozita ka patur edhe një problem me drejtësin, me agjensit lizbatuse në sensin e proceseve elektorale, kur vjen puna për krimet kundër votës lirë. Dosja e Dibrës. Jo vetëm, në Elbasani e shumë e shumë rastet tjera, dhe çështja është që do duhet ketë një mekanizm për mbrojtjen e votës, po e gjem gjithmonë më shumë nga Partia Demokratike. Keni besim te këto organe drejtësisë? Dhe do të ketë justifikime në rast se ndodhë sërish fenomeni, sepse... Justifikim nuk do ketë më, sepse fund ditës të gjithë janë koshend që në 10 vitet e fundit jemi përball një regjimi dhe jo përball një sistemi demokratik ku kemi ku të shkojmë të ankohemi dhe të zgjidhim gjërat. Pra, të gjithë e dim se ku ndodhemi dhe pa tjetër besimit e... institucione lizbatuse që mund të ndërhyjnë për të mbrojtur votën, ne nuk kemi, sepse ato nuk kanë dënuar ata që kanë vjedhur. Se në radhë parë, mekanizmi mbrojtjes votës është të bësh shembull atë që e ka prekur më parë votën, që për atë që do e preki, ti thrasi mendjes 2-3 herë. Po ne shohim njerëz që kanë prekur votën në zona të caktuara dhe janë bërë drejtora, janë bërë ministra, më nalë të burë, më lartë, jo vetëm drejtor në një zonë vogë, në do të qëjë më lartë, janë kapur me zë, me përgjime, dhe këta njerëz janë shpërblyer nga pushteti. Dhe këtu është skepticizmi legjitimi opozitës, por justifikim, pa tjetër justifikim nuk do jetë më. Dhe ne do të përgatitemi për të bërë rezultat sa më të madhë, sa më spektakolar, në mënyrë që edhe goditja dhe vjedhja e votës që do bëhet, mos të jetë në nivelet e shtrëmbrimit të rezultatit, që do të thotë të fituesit. Por në të njëjtën kohë, nëse ndërtohet fryma dhe bindja për fitore, edhe ata që të vjedhin vota dekurajohen. Besi, ndërkohë, po flitet shumë për dy kandidatësinë, unë pagëzoj me këtë emër, do të ketë një PD me dy fytyra në zgjedhjet e ardhshme. Ka një konflikt edhe për PD-n zyrtare, po themi, në Thonjza, sepse të paktën ajo që tregoi procesi pjesëm i 6 marsit vërtetoi një farë shumicë që gëzohet nga zoti Berisha. Në 6 mars ishin tre faktorë që dolin ato rezultate, që unë i quaj shumë të mira për rithemelimin, megjithëse doli shumica. Para ishin zgjedhjet pjesëme, njerëzit nuk është se kishin interesin shumë të madh, se për 9 muaj apo një vit administrim bashkiak po bëshin. E dyta, pa tjetër vinin nga një përplasje dhe sulme verbale nda njëri tjetëri që unë mendoj shumë qytetarë të djath mund t'jë ndjerë, si thuash, jo komod për të shkuar për të votuar për asnjë nga palët. Dhe treta, që nga 6 marsi deri tani, shumë persona që kanë qenë në kraun e për që ishin kundër foltorës atëre, sot janë pjesë e rithemelimit, pjesë, madje janë dhe kandidatë që kanë dalë nga primaret. Por jo deputetët, për shembull. Por deputetët dhe deputetët, shumica kanë ardhur dhe po vinë, po ngelin ata 7-8 veta që kujtojnë se janë lider dhe në krye të diçkaje, por nga mbrapa nuk kanë asnjë njerëj. Dhe ky është realiteti dhe perceptimi që çdo demokrat e di në terren. Tani, ngërçi aty, pa tjetër, po bëhet artificialisht me ndërhyrjen e qeverisë. Sepse në favor të kësaj qeverie është që ngërçi të vazhdoj të zgjatet. Besi, është akuzë rënd, e dëgjojmë shpesh që qeveria, po keni diçka që e provoni, ose është thjesht analizë që ju bëni, apo keni indicje konkrete se realisht... Po, Partia Demokratike ka indicje konkrete, po tjetër nuk mund t'i shpalos unë, janë instanca më të larta që po i shpalosin, dhe janë indicje konkrete për 4-5 individ që nuk duan në asnjë mënyrë të negociojnë për çdo gjë, për t'u bashkuar si forcë kundra kësaj qeverie, që do të thotë patjetër që ata kanë disa agjenda të fshehura ndaj publikut, por që dalin shumë kollaj në publik. Besë gjithsesi në opozit, parimi është që dhe një vot e vetme dëmton. Do të ketë dëm për opozitën në rast se dilet me dy kandidat, apo mendon se rezultati për palën tjetër mund të jetë i papërfillshëm? Sa do dëm të ketë, sepse nuk mund ta kuantifikoj dëmin,
ne duhet fokusohemi të rimë, ta rimë këmbim me votus ndoshta që janë përtej nesh. Dhe kjo do ndodhi kur të bëhet aliancë vërtet e qytetarve kundra zaptimit të hapësirave publike, betonizimit, shkatrimit, arrogancës dhe deri te dhe keq menaxhimi apo abuzimi i taksave të shtetit që 15 bashki po shkojnë administrim qeveritar se nuk paguajnë dot as rrogat. Pra, unë jam më i fokusuar për të bërë një aliancë me qytetarin dhe apolitik, demokrat, të qëndrës, të majt, për të shliruar qytetet e tyre, dhe këtë gjë duhet ta kuptojnë, se sa ti bie kampanës alarmit se na iku 1, 2, 3 vota nga këta individ që është një vit e gjys duke negociuar dhe nuk duan të afrohen. Dhe ajo është një term i ri që unë e kam thëmë disa herë në media, ata po kthehen në oligark politik. Do të thotë, janë shumë komod të jenë në opozit. Kur je shumë komod të jesh në opozit, do të thotë je një oligark politik, se ti nga diçka po financohesh, nga diçka po furnizohesh. Bez, si po angazhohet FRPD-ja me zgjedhjet, cili do të jetë fokusi juaj, ku do të përpiqeni më së shumti dhe çfarë do të bëhet për votuesit për herë të parë ose votuesit e rinj? Ne tani përfunduam komplet procesin e ristrukturimit, që zgjodhëm kryetaret në gjitha degët, këshillin kombëtar dhe kryesinë. Dhe tani do filloj delegimi e antarve të kryesisë në për qarqe edhe pastaj bashki të caktuara, në mënyrë që të kemi një menaxhim shumë eficient, por tani po hapim pa fund edhe antarësimet e reja pra furnizimin me të rinj, me dëshirë për të kontribuar politikisht në gjimnaze, në universitete, fakultete, apo edhe më tej. Dhe ne kemi edhe kandidatët tanë në garë, pra që është një kënaqësi shumë e madhe, po do kemi edhe kandidat për këshillë, për këshill bashkiak, si në lista fituese, si në lista garuese. Kështu që interesi për rinin është pa tjetër që të vitë e këfërë pëdeja se është forca e vetme, forumi rinori vetëm në hapsirën politike që i është dënë shansi të garoj dhe të fitoj. Ndërko forumet, pra, le temi partisë socialiste, nuk është se e kanat apsirë. Do të ketë një regull për përqindin e përvejshimit dhe të rejme? Nuk ka regull, ajo është pjesë e marveshjes që çdo kryetar forumin dhe këtë ndryshme do bëj me kandidatët e bashkisë dhe pa tjetër dhe me resurset që aji forum ka dhe do propozoj, se nuk është. Pra, unë jam që kundra këtyre kuotave, regullave. Pra, e sa meritojnë? E bëjnë, pra, unë mund meritojnë më tepër, pëse duhet të më kuotohet, pëse nuk meritojnë fare, pëse nuk duhet ndoshta t'ja përsh një cilësi më të dobet. Por, pa tjetër që kemi resurse fantastike, janë dhe ish antar forumi, apo kryetar degësh forumi, që po garojnë për bashki, në për Shqipëri. Kështu që është një kënaqësi shumë e madhe që... Kemi dhe Bedin Kliçi, një shkretar... A i po e po, se është bashkje me madhe, po sepse po nuk është vetëm a i, pra janë dhe disat të tjerë. Pra në Kavaj është Fisniku, në Mirdit është Alberti, pra janë që kanë qenë një shkretar të forumit madhje dhe për ne është kënaqësi që një organizat që po kthehet në një brand politik, me gjithë është forum rinor, po prodhon figura që qytetarët, në radhë parë primaret, i besuan dhe tani me shpresën e madhe që do i besojnë dhe qytetarët. Bes, sytet gjithë do t'jenë të hedhur nga Tirana në sensin e bashkisë më të madhe të vendit dhe... E vendit. Është edhe për nga pesha politike ka një nocion tjetër për Tiranë, jo se për në mblerësojmë e të tjerë. Qëfar pretë konkretisht nga gara në kryeqytetë? U mendoj që Tirana mund ketë edhe thjeshtësin më të madhe jo për të fituar, sepse është garë, por për të mposhtur këtë kapje në shtetit, sepse ka një populat shumë të madhe, dhe pa tjetër gjenë segmente sensitive që nuk blien, se sa në një bashkit vogël ku uzurpohet dhe mbytet nga pushteti lokal dhe pushteti man. Dhe, por e vetëm gjë që Tirana do, është një punë kolosale, masive, një ekip i ri, për të garuar që do të tregosh fytyrën, që do menaxhoj qytetin në të ardhmen, të cilën ne po e ndërtojmë dhe do jetë një ekip me vërtet mbreslënës tek votuesi,
por do dhe një angazhim total të strukturave që ne kemi, si të partisë, si të forumit, dhe për te edhe një fushat pse ne jemi ndryshe ndaj këti personi që erdhi i tha s'do japa asnjë leje dhe ka dhënë 10.000 leje. Pra politikanët e rinj sot e kam pak vështirë, sepse e keq përdorën dashurinë e elektoratit ndaj një politikani të ri, pa çka çdo force që ishte, ish politikanët e rinj, që sot janë ndoshta 40 vjeç, 45 vjeç, të cilët janë kthyer dhe më të këqin se ata të vjetrit që ishin atëherë. Dhe pa tjetër elektorati e ka këtë skepticizëm, unë e ndjej për ditë, si një njeri i ri që po futem, por ne kemi sfidën më të madhe, por ndoshta do jetë dhe impakt më i madh që do bëjmë shoqëri, duke e rikthyer besimin e qytetarit ndaj politikanëve të rinj. Ne duhet të jemi me ndershmërinë më të madhe, me transparencën më të madhe dhe mbi të gjitha me ide të qarta se si këto denoncime që bëjmë, si do ofrojmë zgjidhjen për ta bërë këtë qytet më të jetueshëm, por mos haro, një kryebashkiak i mirë e bën qytetin të jetueshëm, një kryebashkiak vizionar e bën qytet e rrit nivelin e qytetit në një kategori tjetër ekonomike, eksportuese të mirëqenies. Ndërkohë, pret të ketë një fushat pozitive, kemi parë ngacmime nga të dy kandidatët dhe unë mendoj po, me fjalë nga ana e Belindit, patjetër do jetë një fushat pozitive, shpresdhënëse, alternativë, zgjidhje. Ku ka denoncime do bëhen, sepse nëse si bën duke si kur je i bler. Okay. Por ne nuk bëjmë sulme personale, ne po fokusohemi tani te puna e tij. Ndërkohë ai po fokusohet tek, nuk e di, kollarja, pamja, familja, romanca, pra ai fokusohet tek asgjë tjetër që është nonsens. Dëgjova para ca ditësh që ishin fokusuar edhe tek diploma e Belindit. Tani unë vi nga fusha arsimit. E njoh këtë kategori apo rrugtim shkollimi të 2000 personave që i kam asistuar. Dhe mund të them që ka shqiptar pa fund, pa diplomë mature. Një nga ta jam dhe unë. Por ne marrim ekuivalencat e konvertimeve në vendin ku shkojmë dhe kur futesh në fakultete apo universitete ku do mbotesh, mbaru ajo temë. Okay. Dhe pastaj kur ke marrë diplomën bachelore, që ka ardhur e ke njësuar edhe në Ministrinë e Arsimit në Shqipëri, iku u krye. Pra nuk është një koncept që pa diplomën e maturës këtu ti je pa shkollë, unë e kam bërë diku tjetër. Pra diku tjetër mund ta bësh dhe me një vit ekstra, po mund ta bësh edhe duke bërë disa provime që e konvertojnë me njerë dhe janë ekuivalente. Pra janë çmendurira që mundohen ti hedhin, ti lën helme se diçka do ngeli. E qartë. Besar, dhe pyetja e fundit ka të bëjë me një vizitë të nivelit lartë, kanë përshtypjen që për forumet rinore është më i lartë. Këto ditë cila ishte zyrtarja që vizitoi PD? Atëherë ishte Lidia Pereira, është presidente e Forumit Rinor Partive Popullore Europiane, që është grupi më i madh në Parlamentin Evropian, ku bën pjesë dhe CDU-ja, Forza Italia etj etj. Pra dhe forumet e tyre. Unë ish sekretar marrëdhënies me jashtë, kam pasur një marrëdhënie shumë të ngushtë dhe bashkëpunues me ata, dhe cila ma premtoi që sapo të fitoja, vizitën e parë që do bënte për këtë vit do ishte në Shqipëri, okay. Premtimi i mbajtur, por Lidia është dhe një deputete në Parlamentin Evropian. Dhe është një nga, si thua, ikonat e politikës së rinis, që është më në ngjitje e ngritje si në partinë e saj në Portugali. Pati marveshje ose premtime për mbështetje? Pra, ta erdhen, pra, unë bëra një vizit në Shkodër, tek bashkia Shkodrës, që vetë Lidia mbështeti zotin Spahia, pra Bart Spahia, publikisht, hapur, bën dhe i takim në selinë e Partisë Demokratike, ku të praninshëm ishën nën kryetari partisë zoti Bylik Bashi, disa deputet, Agronshej, Tomora Lizoti, dhe Albana Vokshi, si zëvëndës presidente e Partive Populore Europiane Forumit për Gruan, dhe pa tjetër kandidati Tiranës i cili morin mbështetje maksimale nga Lidia. E di që do më pyesin tani për Berishën takimin, doktor Berisha ka qenë smur, okay. këto kohë dhe pa tjetër që nuk e realizuam dot një takim. Por vetë prania saj në selin e Partisë Demokratike për të mbështetur forumin, i cili ka mbështetur pa fund
Zotin Berisha, besoj se njerëzit e kuptojnë që ne nuk do kemi probleme të tilla me organizatat tuan partnere. Qartë, Besi, faleminderit shumë për bisedën, ishte kënaqësi. Faleminderit ju. Mirë miq, faleminderit dhe juve për vëmendje, kemi mbritur në fund të emisionit, bashkë ritakohemi nesër si gjithë një në 7:05.